A harxhon hiç golfi kaq? Varet qysh i gra. Pse? Nëse i gra pak ma shumë, harxhon ma shumë. Me lon parking s'harxhon hiç. Unë kom qef mishin e pulës shumë. Ta bëj pulën pak? Që BMW-ja, BMW 2025 që ma e reja, si ndiheni, si ndiheni me BMW? Mirë, faleminderit. Dhe modifikime në Golf 4. Ma qëtë si BMW? Gati si BMW. A e mirë, e ka lodhë. Ka pak, vallaj. A po të pëlqej une si gazetar i ri? Shumë, shumë tepër, trakla pas ka ditë me përzgjedh. Ja, s'po ja bëj. A harxhon hiç golfi kaq? Varet qysh i gra. Pse? Nëse i gra pak ma shumë, harxhon ma shumë. Me lon parking s'harxhon hiç. Unë e ku pas një golf dysh, si monument historik e kena lanë në shpi. A do në pizza? Po, e kisha hongër masi.